Mirë, do të shkojmë tashmë me një lajm të fundit. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Strungaj të Mirditës, ku një 10 vjeçar ka rënë lumin fan, por për më tepër detaje do të lidhemi me gazetarin ton Elvis Hila. Elvis, të përshëndes. Mund të japësh më shumë detaje rreth kësaj ngjarje të fundit që ka ndodhur në fshatin Strungaj të Mirditës? Po, ju përshëndes. Në fakt vetë fjalë për një ngjarje e cila është regjistruar rreth orës 17:10 minuta të pasdites së ditës së sotme në fshatin Strungaj të Njësisë Administrative të Fonit në Mirditë, bëhet fjalë për një fëmijë 10 vjeçari i cili ka rënë në lumin e fan, e për pasoj është marrë nga rrjedha e lumit dhe trupi i pajet i tij nuk është gjetur ende. Më njëherë është njoftuar policia në lidhje me ngjarjen dhe së bashku me shërbimin gjarësikës kanë shkuar në vendin e ngjarjes, kanë zhvilluar kërkime gjatë pasdites së ditës së sotme, por parën në gjurmët e fëmijës i cili rezulton i mbytur pra në lumin fan që për orës 17:10 minuta, ndërsa për shkak të rrethirës vetëm dije se kërkimet janë ndërprerë për të rinisur mëngjesin e ditës së nesërme, ku do të jenë të pranishëm edhe plumbarët e forcave RNEA për të bërë të mundur pra gjetjen e trupit të pajetë të fëmijës 10 vjeçar që u mbyt në urat e lumit fan, ndërsa sipas të dhënave parapake që kemi, bëhet dije se fëmia ka qenë duke luajtur me disa bashkëmoshatarë të tij dhe në një moment topi ka rënë në lum dhe ka vrapuar për të shkuar për të marrë topin e përrjedhoi është marrë nga rrjedha e lumit, e cila ka qenë e furishme, mund ta themi gjatë ditëve të fundit për shkak edhe të rreshjeve të shiut që çka ka thjellë prurë të konsiderueshme nga vargmalet e zonës së Mirditës. Elvis, përgjatë ditës sotme apo orëve që kanë kaluar pas rënies në lum të djaloshit 10 vjeçar, nuk ka patur polumbar për të kërkuar në terren? Pritet vinë nesër? Nuk ka patur, janë njoftuar në fakt ditën e sotme, por duke qenë se edhe fshati ku ka ndodhur ngjarja është disa kilometra si larg qytetit të Rrëshenit, por edhe larg Tiranës, normalisht ata kanë mbritur në orët e vona të mbrëmjes së sotme, pra pasi ka rënë errësira dhe kanë patur të pamundur që të kërkojnë në kushtet e errësirës dhe është bërë me dije se do të nisin kërkimet ditën e nesërme. Ndërkohë, Elvis, është faktuar tashmë se djaloshi ka rënë në lum pasi si shtatë pak më parë, pra kanë qenë edhe shokët e tij dëshmitar kur ai ka rënë në rrjedhën e lumit? Po, sipas të dhënave zyrtare që na vijnë tashmë nga policia, bëhet me dije se pikërisht përsërimin e fjalë, fëmia i mbytur ka rënë në rrjedhën e lumit fan dhe të shohet normalisht që të ketë humbur jetën dhe trupi pa jetë i tij ende nuk është gjetur. Elvis, të falenderoj për gjitha detajet e përcjellura nga Mirdita.